Atëherë jemi pas përfundimit të sfidës. Dugagjini pson disfa 0-2 nga skuadra e Dritës. Jemi këtu me trajnerin Ismet Munishi. Trajner, çka i mungoj sot Dugagjinit në ballafaqe me Dritën? Dihet që është një kundërshtar i fortë, por çka i mungoj Dugagjinit? E mbajti 45 minutat e para. Në ndeshjen e kishim përgatit duke e njoftë edhe kundërshtarin është cilësor. Normalisht edhe ato pikat që i ka matë forta i kishim neutralizu. Na duhet me qenë matë cenik, do me thonë, i kishim disa gjysëm raste, po të shënonim të partë. Besoj që ndeshja kishë marë kaje tjetër, por në asë një moment nuk e minimizoj fitoren e Dritës që është në plot merit, që është ka skuadrë kualitative. Edhe sot fitojmë me plot merit, na bom dhamë gjithë shka pe i vetit. Unë i falenderoj futbolistat për luftën, për angazhimin. Tek e fundit na ka mujt një kundërshtar kualitativ, por si do që tjetë, na do të vazhdojmë me punu, do të përmirësojmë gabimet, na edhe kemi bërë shumë ndryshime, por besoj se do të kemi paraqitje edhe më të mira se kjo sot. Prej asoj që e kemi përvojën me Dugagjinin deri më tash, çka mendon se i duhet të ndryshojmë vazhdim për të ndryshuar edhe curia e rezultatit? Na kemi bërë ndryshime në skuadër. Me të thonë drejten, edhe normalisht se na duhet edhe pak kohë që kemi ndru pak edhe filozofinë e lojës. Na duhet pak kohë që ta shohim në fytyrë të vërtetë të Dugagjinit. Trajner, tani jemi me trajnerin Zekria Ramadani. Trajner, dy zëvendësime për ta ndryshuar komplet epilogun e sfidës. Fillimisht Kastrio Celmani dhe më pas Blerim Krasniqi. A ishin ato zgjidhje që i pa që mungonin lojë deri në atë moment? Tani, rezultati jep sikur i kom pa, po konkurenca e bën veten. Realisht ne çdo shërbim është niveli i lartë i shërbimit dhe deri para ndeshjes secili është i gatshëm për dhënë maksimumin normal në fund vendosi unë me stafin, por më gëzon fakti kur zëvendësimet japin atë që duhet me dhënë për atë edhe bën zëvendësimet. Dy gola, unë mendoj që menaxhum mirë një fushë mjaft e rëndë me shumë luftë sportive nga dy skuadrat, jo vetëm nga ana jonë, edhe Dugagjini dha maksimumin. Ishin dy momente ku arritëm të shënojmë dhe kjo është edhe eksperjenca e ekipit. Domethënë arritëm të shënojmë, menaxhum rezultatin, arritëm të dyfishojmë rezultatin dhe gjithçka ishte nën kontroll, mendoj nga minuta e parë deri në minutat e fundit. Një fitore në një teren të vështirë dhe nda një kundërshtari që krijon shumë të lashe për ekipet në Zafire, a jep kjo motiv për ndeshjet e ardhshme e skuadrës Dritës? Pa dyshim çdo fitore rrit vetbesimin, rrit entuziazmin, rrit mobilizimin tek skuadra, por e bën edhe më të ëmbël konkurrenca që futet futbollisti vendosin ndeshjen, paja humu meritat edhe ato që fillun, që luajnë deri nga fillimi deri në fund, se edhe ato kanë dhënë shumë kontribut. Por kjo e jep një vetbesim edhe më të lartë që ne duhet të vazhdojmë, jemi në rrugën e duhur, duhet jemi me këmbë tokë, asnjëherë nuk duhet na kap ndonjë eufori se është thjesht vetëm fillimi i kampionatit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.